Një veturi të tipit Land Rover me targa të Serbisë e që dyshohet të jetë e gjandarmerisë serbe, së bashku me 4 pjestar të saj qëndruan rreth 10 minuta, afër kufirit me Kosovën nga pala serbe. Të njëjtit janë larguar duke shkelur edhe vijë ndarëse kufitare. Për këtë policia Kosovës kërkojnë nga autoritetet relevante ndërkombëtare që të ndërmarrin veprime të nevojshme për ruajtjen e stabilitetit, pasi kjo përbën shkelje të marrëveshjes për menaxhimin e integruar të kufirit. Për rastin reagoi edhe ministri i punëve të brendshme të Kosovës Gjelal Speçla, që ndër të tjera tregoi se për rastin i kanë njoftuar edhe partnerët ndërkombëtar. Bëjnë shkeljen e marrëveshjes për menaxhimin e përbashkët pikave kufitare. Nuk është hera e parë që ata bëjnë shkelje të kësaj marrëveshjes, por shpresojmë të jetë e fundit. Ne patjetër se jemi të gatshëm u ballafaqum me çdo shkelje të tyre. Dhe në të njëjtën kohë edhe t'i prezentojmë ato tek partnerët tonë. Speçla shtoi se është e qartë se Kosova është e kërcënuar nga aspiratat hegemoniste të Serbisë dhe shtoi se institucionet po forcohen çdo ditë që këto qëllime të Serbisë të zmbrapsen në çdo moment, tash edhe në të ardhmen. Por ndryshe mendon ish-zëvendës ministri i brendshëm Izmi Zeka. Nuk paraqet ndonjë rrezik. Kjo është një politikë e kahershme e Serbisë, një politikë që rrunë kontinuitet dhe unë vlerësoj se bile për këto çështje nuk duhet shumë të lodhe popullit. Megjithatë, eksperti sigurisë Avni Islami nuk i merr me ka sportivitet veprimet e tilla. Kanë të vetmen qëllim që të provokohet situata në pikën kufitare ose në kufirin me mes Kosovës dhe në vazhdimësi vrejmë. Pra që është interesuar që të destabilizohet situata në Kosovë për mes incidenteve ndërkufitare. Ditë më parë, forcat serbe, sipas disa fotografive që publikoi kryeministri Albin Kurti, u pan 50 metra afër kufirit me Kosovën në Kamenicë. Dugagjini ka pyetur kforin për të dyja këto veprime të palës serbe, por nuk ka marrë përgjigje deri në publikimin e kronikës.